अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين सच्चाई एक ऐसा वस्फ है कि जिसके अपनाने के बारे E में vërteta është një veti e tillë मजहब ही ने नहीं कहा për të cilën बल्कि हर nuk na शख्स nxit vetëm जिसका feja, por çdo njeri मजहब है që beson apo jo shprehet इस आला कुल के fuqimisht për të अपनाने का përvetësuar këtë moral të पुरजोर lartë. इज़हार करता है। लेकिन अगर हम जायज़ा लें तो इस सब के Por në बावजूद qoftë se ne इस इज़हार के बावजूद analizojmë dhe qurtojmë me thellësi, के इज़हार का na del हक अदा किया që pavarësisht nga जिसको gjithë जब kjo मौका shprehje nuk përmbushet kërkesa e shprehjes, e shfaqjes së të vërtetës ashtu si duhet. Kushdo që gjen mundësi ताल्लुकात तक में për të përdorur gënjeshtërën, अपना ai e bën जिस शिद्दत से për इज़हार किया जाता है, interesat e tij të ulta, उसी शिद्दत से që nga jeta individuale e njeriut उसकी नफी की deri tek marrëdhëniet ndërkombëtare, pasioni अपने मफाद që हासिल shfaqet करने në përgjithësi के लिए për रोज़मर्रा के vendosjen e tij मामूली kur do मामलात herë में झूठ का सहारा लिया që del nevoja, po aq pasion shfaqet वो edhe हकीकी për të सच्चाई mohuar atë, जिसे कौल pra të सदीद vërtetën. कहते हैं, Madje उसकी नफी हो रही për të होती है। realizuar qëllimet personale, कारोबारी vetjake, मामलात हैं, gënjeshtra përdoret दुनिया के edhe बहुत në बड़ा çështje तबका fare të thjeshta इनमें झूठ का सहारा dhe mohohet ajo e vërteta absolute मुआशरती që ndryshe ताल्लुकात हैं, quhet qaulun sadid, तो इनमें बसा औकात pra fjala e vërtetë. झूठ का सहारा लिया जाता है। मुल्की सियासत है, Janë çështjet तो e इसमें tregtisë सच का खून किया जाता है। ku një pjesë e mirë e nxjerr përfitime duke përdorur mashtrime, edhe në çështjet shoqërore vihet re prania e gënjeshtrës, दफादही देखने में आया po ashtu edhe në sferën politike të një vendi है। हत्ता के vërtetësia gjymtohet. जो खालिसतन Për sa i takon politikës ndërkombëtare apo marrëdhënieve mbarkombëtare, edhe ata bazohen në gënjeshtër. मुफाद परस्तों Madje edhe feja, e cila mbart dhe përcjell plotësisht vetëm të vërtetën, धजियां बखेर दी edhe atë shumë kush për interesat e tyre vetjake kanë shkatruar të vërtetën, duke përzier me gënjeshtrën. कि सच का ना निशान नजर ना आए। Ata बाज लोग duan तो të fshehin dhe të mbulojnë dhe të mbulojnë të vërtetën në mënyrë që mos i mbetet asnjë gjurmë. कि सच बन जाए। Madje disa besojnë se duhet gënjur aq shumë
sa që gënjeshtra të shndrohet në të सच जो है वो vërtetën. झूठ बन जाए और झूठ जो है वो सच Pra, बन जाए। e vërteta të kthehet në gënjeshtër, बेखौफी ndërsa gënjeshtra të zë vendin e së vërtetës. Kjo patrupsi dhe guxim इसलिए पैदा हो गई है për të njollosur të vërtetën në çdo nivel buron nga fakti se njerëzit nuk kanë më besim अगर खुदा tek ताला पर Zoti. यकीन हो तो हर Po të सतह kenë पर besim tek झूठ Zoti, का सहारा ना इस तरह न लिया जाए। atëherë nuk ka mundësi që të anohen nga gënjeshtra në çdo aspekt, ashtu siç po ndodh sot. जाती जिंदगी में घरों में नाचातियां Edhe në jetën personale इस सच्चाई से काम नहीं लिए जाते shfaqen konfliktet në और इस shtëpi सच्चाई से काम न लेने की वजह से sepse nuk anohet nga e vërteta मियां बीवी पर एतमाद नहीं करते dhe për shkak të saj कभी bashorti e dyshon gruan e vet, और जब बच्चे देखते हैं kurse gruaja nuk i beson burrit. झूठ बोल रहे हैं Madje kur fëmijët shikojnë që prindërit e tyre gënjen për gjëra të vogla, atëherë edhe ata mësojnë të gënjen. पड़ जाती है Brezi i ri merret me punë të liga, कि घरों के sepse me punë të ligta, sepse gënjeshtrat në familje i nxitin ata për vepra të këqija. शौरी तौर पर अगले Pra, नस्लों disa familje në mënyrë të pavetëdijshme की ose të उसे बात në vend që të kultivojnë virtutin e dëlirësisë बात कर रहे हो në gjeneratat e ardhshme, फिर ata po i prishin dhe i shkatrojnë fëmijët e tyre. इसी तरह Po ashtu është edhe gjendja e marrëdhënieve të tjera shoqërore. बदकिस्मती से Po kështu janë gënjeshtrat në tregti, ये ज्यादा आम बीमारी fatkeqësisht në përgjithësi janë këto vende muslimane ku gjendet kjo sëmundje më जितना shumë शोर मचाया जाता है me përhapje इसकी ose me në rritje më të shumë. इसी तरह मुल्की सियासत है Sa më shumë flitet dhe përsëritet nevojën e vërtetësisë, aq më shumë mohohet ajo në jetën praktike. जिनको Po kështu, अल्लाह और उसके रसूल në politikën kombëtare वसल्लम ने ku në përgjithësi mbështetet tek gënjeshtra, और झूठ से नफरत करने की तलकीन की है por बड़ी शिद्दत से vendit ashtu quajtura muslimanit të cilën Zoti dhe i dërguari i tij sallallahu alaihi wasallam kanë porositur që t'i përmbahen fort së vërtetës dhe t'i shmangen plotësisht gënjeshtrës, ata veprojnë krejtësisht në të kundërt, duke u zhytur plotësisht në gënjeshtra. नाराज होकर Para disa ditësh në Pakistan, kur një politikan तो बात duke mërzitur nga sjellja e popullit निगारों ने në lidhje me situatën në qytetin Karachi dhe në krahinën Sindh, ai shprehu të vërtetën dhe refeu të vërtetën. Disa politikanë dhe analistë reaguan duke thënë se nuk është puna e një politikani që të tregojë të vërtetën. जिसका Nuk mund të pritet nga një politikan है वो गलत है që ai të flasë të vërtetën. तबसरा हो रहा है Nëse ai po tregon të vërtetën, atëherë kjo do të thotë se ai nuk është më politikan, por ka kaluar në marrësi. वाले कहते हैं कि अपनी सियासी जिंदगी Pra, ata nuk morën në konsiderat ata që thoshte ai, por reaguan duke thënë se është çmendur sepse tregon fakte të vërteta. एक पागल ही Madje ata thanë se ai ka rrezikuar famën dhe statusin e tij और सदा dhe jetën e tij politike, gjë që nuk mund të bëjë vetëm një i çmendur. बस Pra, sipas tyre, ky sinqeritet dhe dëlirësi i ka shkaktuar një rënje e humbje. सियासत Pra, kjo është gjendja e tyre, domethënë, sipas tyre politika dhe pushteti mbizotrojnë fjalën e Zotit झूठ न बोलो dhe profetit. लेकिन ये कहते हैं Naudhu billah. हुकूमत के लिए झूठ Allahu dhe i dërguari i tij sallallahu alaihi wasallam na porositin se mos gënjeni. Ndërsa këta thonë se për politikën dhe pushtetin duhet të gënjesh. गैर मुस्लिम Dhe nëse nuk gënjen dot, atëherë ti je në gabim. अपने कारोबारों Por me gjithë këtë, मनफियत ata prapë mbeten musliman të vërtet. दाव पर लगाए Ndërsa ahmadianët jo musliman. इसलिए Pra ata që kanë rrezikuar interesat, nderin, punën, biznesin dhe jetën e tyre झूठ शिरक है për të mbrojtur të vërtetën,
vetëm sepse ata adhurojnë një Zot të vetëm, i cili ka thënë se gënjeshtra është shirk, dhe besojnë atë profet sallallahu alaihi wasallam, të cilit i shpall libri i fundit me ligj, Kurani famlart. Pra besojnë në atë profet, i cili ka thënë se rënja e të gjitha ligësive dhe nëna e të gjitha këqijave është gënjeshtër. Pastaj kemi politikë ndërkombëtare. Tu qofshin shtete muslimane apo ato perëndimore, të gjitha renditën njësoj, janë në të njëjtën gjendje. Këto vende që në marrëdhëniet reciproke sullen me sinqeritet apo shprehin korrektësinë, apo kanë një pjesë nga e vërteta, por kur lind çështja e vendeve të tjera apo të vendeve muslimane, ata ndryshojnë krejtësisht pikpamjet e tyre. Kjo doli na pa në sulme që ishin bërë Irakut, kur ata shkatruan atë për të larguar Saddam Husseinin. Pasi që pushtuan burimet e tyre natyrore të energjisë, filluan të shprehin se ne gabuam sepse nuk ishte ashtu siç po kujtonim, se Saddam Husseini ka bërë gjakderdhje të mëdha, ka kurdisur një intrigë të rrezikshme për të shfarosur botën me arma mjaft shkatruese, apo për të përshtuar vendet fqinje. Pra, ata pranuan se nuk gjetën prova të mjaftueshme për të justifikuar sulmet e tyre. Pastaj e vën Libin në shënjestër. Tani po thonë se lajmet nuk ishin të sakta. Nuk po bëja shumë padrejtësi apo mizori në ato vende, siç kishin kujtuar. Pra, të gjitha këto lajme dalin nga media perëndimore. Pra, fillimisht ndiqet një fushat shpikse, një fushat nga gënjeshtra për të paraprirë sulmeve. Pastaj për të qenë sinqert, thonë përmes medias së tyre se kishim gabuar. Në të vërtet, nuk ishte ashtu siç na kishin treguar. Në fakt, edhe ky sinqeritet nga ana e tyre është një përpjekje për të fshehur gënjeshtrën. Qëllimi kryesor ishte të pushtonin burimet natyrore që u arrit. Por janë vetë muslimanët që u japin shkas atyre. Në qoftë se pasuria shtetërore e disa qindra miliarda dollarëve të shpenzohej në të mirën e popullit, atëherë as populli nuk do të detyrohej të merrte pjesë në trazira dhe dilte në protestë, dhe as këto shtete të huaja nuk do të kishin guxim që të bënin ndërhyrje në to. Sidoqoftë, me pak fjalë, në përgjithësi të gjitha vendet e botës në një mënyrë apo tjetër janë bashkëpunëtorë dhe luajnë rolin e tyre në përpjekje për ta përkrahur gënjeshtrat ndërkombëtare dhe për të fshehur apo për të asgjësuar të vërtetat. Ata kujtojnë se do të shpëtojnë. Nëse ata shpëtojnë në këtë jetë, atëherë le të mos harrojnë se kanë për të jetuar edhe një jetë tjetër, ku secili do të jap llogari për veprat e bëra në këtë botë. Pastaj, kjo çështje nuk mbetet vetëm me çështjet e kësaj bote, pra me çështjet materiale, por edhe ata që përfatsojnë fenë dhe besimin, mohojnë të vërtetën dhe në vend të saj përkrahin gënjeshtrën. Tu futen të gjitha forcat që po veprojnë kundër Islamit, por njëkohësisht përfshihen edhe ata muslimanë që kundërshtojnë mesuesin e premtuar alayhis salam, pra shërbëtorin e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam për kohën tonë. Ata po luajnë rolin e forcave kundër islamike. Ata e dinë fare mirë të vërtetën. Por për shkak të interesave të tyre të ulta apo për famën e tyre, për pozitën e tyre, anohen nga gënjeshtra.
Ata po konkurrojnë me njëri tjetrin për të keq informuar publikun dhe për të devijuar ata. Janë të shumt që lexojnë shkrimet e Mesihut e Premtuar selam apo të kalifëve të tij, apo studiojnë literatura të tjera të xhamatit dhe i përdorin në fjalimet e tyre dhe në shkrimet e tyre. Sepse përveç kësaj ata nuk kanë asnjë argument për të mbyllur gojen kundërshtarëve të Islamit. Është vetëm Mesihu i Premtuar selam në këtë epokë, i cili me anë të argumenteve të pathyeshme ka vërtetuar e përsinë e Islamit në mënyrë madhështore, që askush nuk ka guxim të sfidojë. Ndërsa kundërshtarët e xhamatit për të devijuar njerëzit nga xhamati u thonë se ai ishte njëri gënjeshtar, naudhu billah. Unë kam thënë edhe përpara se shumë persona më kanë treguar për disa ulema dhe dietar që dalin në televizor për të dhënë mësimin e Kuranit. Më kanë treguar që ata vetë kanë parë në shtëpitë e tyre librat e xhamatit dhe tefsiret e Kuranit të kalifit të dytë në shtëpitë e tyre. Jo vetëm për të ngritur akuza dhe dyshime ndaj xhamatit, por edhe për të përdorur dijen e tyre librave në mësimin e tyre. Pra, këta njerëz nuk kanë asnjë interes në përsinë e Islamit, as për tiforin, as për përfitorin e Islamit. Prandaj ata kur nuk u tregojnë njerëzve të thjesht mënyrën e të kërkuarit të vërtetë. Vetëm nga frika se vallë mos humbin gradat e tyre dhe mimberin e tyre. Megjithatë, këto janë përpjekjet e tyre. Dhe kur do qoftë Zoti i dërgon dikë, atëherë kundërshtarët angazhohen në përpjekje të tilla. Por krahas përpjekjeve të tyre punon edhe takdiri i Zotit. Pra, fuqia e Zotit të plotfuqishëm edhe e lejon që të triumfojë vetëm e vërteta. Prandaj Zoti i lartësuar gjithmonë ka vazhduar të dërgojë profetët e tij. Pra, kur gënjeshtra arrin kufirin e saj dhe e keqja prek kulmin e saj dhe e vërteta duke e zhdukur, atëherë vinë të dërguarit dhe profetët e Allahut që vendosin të vërtetën në tokë. Pavarësisht kundërshtimit të ashpër, ata vazhdojnë të përhapin të vërtetën dhe vijojnë të ecin përpara. Kundërshtari mund të nxjerrë pengesa të shumta, por prapë dëshira e Zotit triumfon përfundimisht dhe fuqia e Zotit gjithmonë shoqëron të dërguarit e tij dhe ai ndihmon ata. Edhe në rastin e Mesihut e Premtuar selam, Allahu i ka premtuar Zoti për triumf, për suksese dhe për përparime. Dhe Zoti po e përmbush fjalën e tij çdo ditë dhe çdo çast. Ata, pra kundërshtarët e xhamatit, organizojnë tubime, dalin në protesta, ushtrojnë dhunë. Tani në lidhje me 7 shtatorin janë zhvilluar tubime, mitingje në Pakistan. Një miting u zhvillua edhe në Rabua. Dietarët e tyre më të famshëm morën pjesë në këto eventime. Mitingjet e tyre ata i quajnë konferenca për mbretjen e profetizmit, ndërsa në to nuk thuhet gjë tjetër përveç sharjeve dhe përbuzjeve ndaj themeluesit të xhamatit musliman Ahmadiyya apo shpifjeve ndaj këtij xhamatit. Gjithë natën ata vazhdojnë të përflasin kundër xhamatit, por e gjithë kjo në emrin e Allahut dhe të dërguarit të tij sallallahu alaihi wasallam. Pra, e tillë është gjendja e tyre. Sidoqoftë, fuqia e Allahut po punon edhe për ne dhe ne shënojmë arritje të reja njëra pas tjetrës. Po të mos ishte e tillë praktike e Allahut dhe ai do t'i përmbahej fjalës së tij, pra të dërguarit e tij të mos triumfonin, atëherë lartë qoftë Allahu
nuk deli vërtet në fjalët e tij, dhe askush nuk do të besonte kurrë në fe, në profet dhe në qenin e Zotit. Pra Allahu, për të mbrojtur këtë besim, për të arritur besim njerëzve të sinqert, u tregon ngjarje të tilla që rrisin dhe përforcojnë gjithnjë më shumë besimin e tyre. Disa fe përforcojnë besimin e ndjekësve të tyre duke rrëfyer të vërtetat nga e kaluara, ndërsa disa ushtrojnë ndikimin e tyre përmes ngjarjeve të freskëta nga jeta e profetëve të tyre, ndërsa në disa raste Allahu vetë prudh robërit e tij ndaj profetëve të tij të dërguar. Pra, nëse Zoti e bën dëlirësinë dhe sinqeritetin e të dërguarve të tij gjatë jetës së tyre, si një arsye, si një shkas për të tërhequr njerëzit, ai pas vdekjes së profetëve të tij orienton disa njerëz drejt pranimit të së vërtetës, duke u treguar përparimin e atij xhamati dhe karakterin e lartë të ndjekësve të atij profeti. Sidoqoftë, kur ne vështrojmë jetën e të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam në këtë këndvështrim, ne mësojmë që njerëzit e asaj kohe e cilësonin si të vërtet dhe të besueshëm, pra Suduk dhe Amin. Pra ishte vetë dëlirësia dhe vërtetësia e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam që kemi edhe një dëshmi për vërtetësinë e tij, kur ai thiri të afërmit e tij dhe krerët e tjerë të Mekës nga kodra dhe pyeti se a do më besoni nëse ju them se mbrapa kësaj kodre fshihet një ushtri. Kjo është diçka e pabesueshme. Por prapë të gjithë thanë një zëri se o Muhammed sallallahu alaihi wasallam, ti kur nuk e gënjur, prandaj ne do ta besojmë këtë. Pastaj profeti sallallahu alaihi wasallam filloi t'u tregonte mesazhin e Zotit. Por ata ishin njerëz materialist dhe shpirtëzi, që u tallën me fjalët e profetit sallallahu alaihi wasallam. Ata në përgjithësi pësuan një fund të hidhur dhe shumë pak pranuan Islamin. Sidoqoftë, profetët bindin njerëzit për thirrjen e tyre përmes dëlirësisë së tyre. Kurani famlar duke përshkruar metodën e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam për thirrje, ruan fjalët e tij, po i thot: "Faqad labithtu fikum umran min qabli, afala taqilun?" Pra, unë kam jetuar një kohë të gjatë në mesin tuaj para profetësisë. A nuk po mendoni? Ky është argument që Muhamedi sallallahu alaihi wasallam parashtron për të vërtetuar profetizmin e tij, si dhe ardhjen e tij prej Zotit. Pra, ai thot se kam kaluar në jetë të gjatë në mesin tuaj dhe kur nuk kam gënjur. A do të gënje tani që mi dalin thinja, madje të gënje në emrin e Zotit, sipas të cilit gënjeshtra radhitet në shirk? Dhe kjo është ndër mësimet që kam sjellë unë. Unë kam ardhur për të vendosur tauhidin, pra njësinë e Zotit. Pra kjo ishte përgjigjja e të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam. Kështu që një ndër argumentet më me peshë të vërtetësisë së profetëve është manifestimi i dëlirësisë së tyre. Madje çdo aspekt i jetës së tyre ndriçohet nga elementi i vërtetësisë. Dhe ata përhapin mesazhin e tyre duke referuar dëlirësisë dhe vërtetësisë së tyre. Hazret Masih premtu alayhis salam gjithashtu kishte marrë këtë shpallje. Faqad labithtu fikum umran min qabli, afala taqilun? Pra unë kam jetuar një kohë të gjatë në mesin tuaj para profetësisë, a nuk po mendoni?
Lidhur me këtë, Hazrat Masih premtuar alayhis salam shkruan në libër Nuzul Masih. इस वही से मुशर्रफ फरमाया Ai thot, कि वलक़द लबिस्तु फ़ीकुम po thuaj se në vitin 1882 और इसमें Allah i lartësuar më bekoi me këtë shpallje इस बात की se तरफ faqat इशारा किया labistu fikum umaran min qablih afala taqilun. ज़माने पर कोई दाग नहीं लगा Dhe këtu Zoti i gjithdijshëm kishte parashikuar se asnjë ndër kundërshtarët e mi nuk do të arrijë që të njollos jetën tënde. कोई शख्स दूर या नजदीक Pra, रहने वाला deri tani që jem pothuajse 65 किसी vjeç, किस्म का दाग साबित नहीं कर सकता pra kur Mesihi premtuar sallallahu alaihi wasallam ka shkruar këtë libër. पाकीज़गी की गवाही Ai thot, pra deri tani që jem pothuajse 65 vjeç, से भी दिलवाई asnjëri qoftë nga afër apo larg nuk ka arritur të nxjerrë ndonjë sen dhe ndonjë mangësi कई बार në jetën time. और हमारे खान Madje Zoti i lartësuar ka mundësuar që vetë kundërshtarët e mi kanë dëshmuar për dëlirësinë dhe pastërtinë e jetës time të mëparshme. Siç Molvi Muhammed Hussein Sahibi në revistën e tij Shahatu Sunna ka lavdëruar mua dhe familjen time disa herë me fjalë shumë të ngrohta. Madje ai mëton, ai pohon se nuk ka asnjëri që di gjendjen time dhe gjendjen e familjes time më mirë se ai. Pastaj ai duke u përmbajtur drejtësisë sipas njohjes së tij ka thënë fjalë të mira për mua. Pra një kundërshtar i tillë që themeloi vendimin e mosbesimit ndaj meje është edhe vërtetues i profecisë së përmendur në fjalët faqad labistu fikum umaran min qabli afala taqilun. कभी झूठ नहीं बोला Pra, dëlirësia dhe vërtetësia shërben si një mjet mjaft të rëndësishëm बड़ी खासियत për të provuar vërtetësinë e profetit. Për këtë arsye, Zoti i Madhërisëm përmend argumentin e dhënë nga profetët e tyre se ne kemi jetuar një kohë të gjatë në mesin tuaj dhe kur s'kemi gënjur. A kujtoni se do të gënjem tani? इसके बारे में किस तरह Zoti trajton këtë thënie të profetit të tij sallallahu alaihi wasallam आप झूठे हैं आजकल के मौलवी जो si një argument të veçantë dhe një cilësi dalluese. हाँ मुंह से बकबक करते हैं Tani ये करते रहें लेकिन किसी keni बात dëgjuar fragmentin साबित नहीं कर सके e Mesihut të premtuar alayhis salam se as armiqtë e tij më të përbetuar nuk arritën që të ngrinë akuza kundër moralit të tij. Atëherë ata si mund të thonë diçka rreth vërtetësisë dhe dëlirësisë që janë cilësi e virtyte më të larta të karakterit. अल्लाह ताला Hoxhallarit e sotëm mund të thonë se si të duan kundër Mesihut të premtuar alayhis salam. अभी गुज़श्ता जुमे में Ata janë thjesht fjalë goje. बाज़ वाक़यात बयान Ata mund të flasin dhe përflasin, por nuk mund të vërtetojnë asgjë. Ata që janë të sinqertë dhe shpirt pastër dhe i kërkojnë Zotit hidayetin me sinqeritet, करने एक नियत हो Allahu a shfat vërtetësinë e Mesihut të premtuar alayhis salam. Vetëm në fjalimin e xhumas së kaluar kishte referuar disa ngjarje जिसको se si Allahu lartësuar vullosi vërtetësinë e Mesihut të premtuar alayhis salam mbi zemrat e atyre njerëzve që i kërkuan hidayetin dhe udhëzim. और ये सच्चाई Pra, है është kjo vërtetësi dhe dëlirësi të cilat përsilin profetët जो dhe të shfaqen në çdo aspekt të jetës së tyre. Dhe është kjo vërtetësi të cilën ne që ndjekim Mesihun e premtuar alayhis salam duhet t'i shfaqim botës, उसकी सच्चाई sepse edhe kjo është detyra e ndjekësve të profetëve që të tregojnë botës vërtetësinë e atyre profetëve इस ज़माने में dhe të prinë atyre drejt rrugës së hidayetit. जो सब सच्चाइयों का मरकज़ है यही वो वाहिद मज़हब है जो अपनी तालीम को असली हालत में पेश करता है Sot vetëm Islami është ajo fe që përmbledh të gjitha të यही वो वाहिद vërteta. मज़हब है Është i vetmi besim që parashtron mësimet e tij në formën e tij origjinale. असल हालत में मौजूद है Është i vetmi religjion ku fjala e Zotit Kur'an është ruajtur në gjendjen e saj origjinale. Dhe inshallah do të mbetet e tillë deri në Kiamet. बाकी सब Sepse मज़हबी कुतुब में e tillë është premtimi i Zotit. कहानियों Kjo është deklarata e Kuranit, që është burim hidayeti बस dhe इस सच्चाई से दुनिया को burimi i së vërtetës. एक Ndërsa të gjithë librat të tjerë janë ndotur me të pavërtetat dhe shpifjet. खुद Pra, कामना पड़ी हुई është detyra e çdo muslimani që t'ia parashtrojë botës këtë të vërtetë. सच्चाई का क्या रास्ता Por pjesa dërmuese e muslimanëve është vetë kredhur në punë të ligta, siç kam treguar përpara.
गैरों के साथ ata si mund t'i tregojnë botës अक्सरियत apo si mund t'i tregojnë dikujt tjetër rrugën e së बैठा vërtetës. हुआ था, एक मजलिस हो रही थी Një herë तो isha ulur bashkë me disa हज़रत मसीह अलैहिस्सलाम jo musliman पैगाम लेकर आए हैं और तमाम dhe दुनिया का unë पैगाम po है, मुसलमानों के लिए भी है, u tregoja के लिए भी है और इंशाल्लाह ताला ardhen e Mesihut e Premtuar alayhis salam होंगे आपके हाथ में। dhe po thosha se Mesih e Premtuar alayhis salam ka ardhur me një mesazh dhe mesazhi i tij është mbar njerëzor, mbar botror. Thirrja e tij u takon muslimanëve, të krishterëve मुझे कहने लगा dhe inshallah njerëzit që gazojnë natyrë të pastër, qofshin musliman, të krishterë apo hindu, तो बहरहाल उसको gjithë ata do të mblidhen rreth mesazhit të tij. लेकिन ये हकीकत Atëherë një i pranishëm që ishte i krishterë nga besimi और dhe मुसलमानों ishte की वजह से profesor në universitet më tha शर्मिंदगी se së pari ju duhet të reformoni muslimanët dhe pastaj mendoni për ne të krishterë. ताकि मुसलमानों की भी Unë i dhash një përgjigje, por në realitet के लिए ही përmirësimi i gjendjes së muslimanëve është më së i nevojshëm. आए तो तुम Në vjen keqardhje për shkak të gjendjes së muslimanëve. ना पड़े Megjithatë, Mesihu i Premtuar alayhis salam kishte ardhur edhe për हम ata, अहमदी edhe për reformimin e muslimanëve आशिक dhe vetë i dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam u drejtohet muslimanëve duke thënë se ata të pranojnë Imam Mehdiun kur ai shfaqet në tokë, दुनिया edhe pse u duhet të përballohen me vështirësi të mëdha. पहले तो हमें अपने आप को सच्चा साबित करना होगा Por ne muslimanë ahmedian që pretendojnë se अपनी जिंदगी se ne i përkasim xhamatit të këtij Imam Mehdiut, ne kemi për detyrë që të përhapim këtë mesazh të vërtet në botë. इंतहाई मामला तक कभी हमने झूठ नहीं Në rast të parë, किसी इंसान से ne duhet të tregojmë se jemi të vërtetë. Profetët kanë argumentuar vërtetësinë e tyre duke parashtruar shembujt e dëlirësisë gjatë jetës së tyre. और यही Pra duke u nisur nga ngjarjet më të rëndëmta të jetës së përditshme deri tek çështjet më të rëndësishme, ne kurrë nuk kemi मानने वालों का है ne कि जिस तरह हम kurrë मिसाल देते nuk kemi vepruar me gënjeshtër, हैं मानने वाले भी as në marrëdhëniet të ndërsjella. Pra shfaqja खूबसूरत करके dhe manifestimi i tillë i së vërtetës duhet të sjellim edhe ne në jetën tonë. E tillë është detyra e çdo besimtari. वसल्लम के Pra ashtu siç argumentojnë profetët, edhe ndjekësit e tyre duhet të manifestojnë dëlirësinë e tyre në një mënyrë të tillë që edhe bota të dëshmojë për këtë. सबसे ज्यादा हमें अपनाना होगा हम हज़रत मसीह Ne jemi porositur तभी पूरा कर që të ndjekim modelin e të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam. Pra jemi ne që duhet të përvetësojmë më së shumti atributin e dëlirësisë në jetën tonë, तक पहुंचाने duke ndjekur modelin e profetit tonë të dashur sallallahu alaihi wasallam. लेकिन सच्चाई के मयार Vetëm kështu ne mund të plotësojmë misionin e Mesihut e Premtuar alayhis salam. Dhe vetëm atëherë ne mund të arrijmë të përçojmë mesazhin të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam deri në skajet e botës. Por तरफ fjalët tona dhe veprat tona mund të bekohen vetëm हम अपनी dhe ne mund të përvetësojmë nivelet më të larta të moralit nëse गाँवों में हमारी बात në बरकत ne भी पड़ेगी और ये do të मयार तभी kthejmë काम हासिल होंगे जब हम हर सतह çdo aspekt dhe çdo qast të jetës sonë në vërtetësi dhe dëlirësi. ढालेंगे Pra të kthejmë, të shndrojmë çdo qast, çdo aspekt të jetës sonë जिंदगी në fakte të vërteta dhe në të dëlira, उसमें हमारी सच्चाई duke nisur nga jeta jonë familjare dhe duke dalë në jetën e jashtme në rrethin tonë shoqëror. तभी हमारे Dëlirësia jonë do të bëhet shembullore dhe vetëm atëherë fjalët tona do të jenë të bekuara. अहमदियत और इस्लाम के Vetëm atëherë virtyte dhe dëlirësia jonë do të ushtrojnë ndikimin edhe në zemrat e të tjerëve dhe do të mundsojnë afrimin सच्चाई से सजाना हो me Islam Ahmediatin. अगर हम छोटे छोटे Për këtë फायदों के लिए ne duhet të bëjmë përpjekje të sinqerta dhe të vazhdueshme असर होगा dhe të zbukurojmë veprat tona me sinqeritet dhe dëlirësi. गलत बयानी करके Nëse do të anohemi nga e pavërteta për interesa fare të ulta dhe të parëndësishme, हासिल कर रहे हैं atëherë fjalët tona nuk mund të kenë asnjë ndikim. सही तौर पर अदा नहीं कर Pra siç kam thënë përpara, se nëse ne fitojmë dobi financiare duke treguar fakte jo të vërteta,
क्योंकि अहमदी Nëse po paguajmë taksat në masat të duhur, nëse nuk po paguajmë taksat në masat të duhura, बदनामी हो जाए atëherë në momentin e zbulimit, kur del e vërteta, do të shkaktojë telashe edhe për xhamatin. Sepse çdo kush di se filani është ahmedian, dhe kur dikush ka famë të keqe, ai si mund të bëjë thirrje ndaj xhamatit? Pra ju si mund të vërtetoni se xhamatit të cilit ju i përkisni, që mëtohen se anëtarët e tij nuk përfshihen në vepra të këqija dhe i përmbahen ligjit të shtetit dhe janë ndryshe nga muslimanët e tjerë, sepse këta kanë pranuar Imam Mehdiun, i cili ka ardhur për reformim në këtë kohë. Pra, me pak fjalë, me karakter të dobat, ju s'mund të vërtetoni argumentin tuaj. Për të vërtetuar këtë, ne duhet të ndreqim sjelljen tonë. Duhet të kujdesemi për gjëra fare të vogla. Si mund të vërtetojmë se jemi ata që i nënshtrojnë Kur'anit dhe Sunetit të Profetit sallallahu alaihi wasallam? Pra, për hapjen e xhamatit ne duhet të kushtojmë vëmendje dhe angazhim të veçantë për pjekjeve të sinqerta. Kur zbulohet gënjeshtra, atëherë jo vetëm që ne i sjellim dëm xhamatit, por ngjitim edhe Islamit në një njollë të pashlyeshme. Pastaj janë disa vese të tjera, disa të rinj që ndrojnë në shoqëri të keqe. Pastaj janë konflikte të jetës martësore, që në disa rrethana çorëditen dhe çështja shkon te policia dhe te gjykata. Edhe atje dikush tregon të pavërteta. Sidoqoftë, të gjitha këto gjëra i sjellin famë të keqe xhamatit dhe shkaktuar dhe duke shkaktuar përshtypje të këqija, i nxjerrin pengesa në përhapjen e xhamatit në shoqëri. Pastaj, nëse gënjeshtrat bëhen pjesë të karakterit, atëherë edhe brenda xhamatit për interesat vetjake hanohet nga gënjeshtra, kështu që për shkak të gënjeshtrës çdo gjë prishet. Dhe siç kam thënë, se kjo ndikon keq edhe tek fëmijët, edhe tek gjeneratat e ardhshme. Këshillat e prindërve shkojnë kot, sepse ata vetë gënjejnë. Disa fëmijë më shkruajnë se babai unë edhe pse mbahet si njëri i drejtë, i devotshëm dhe i sinqert në shoqëri, kurse ne dim se brenda shtëpisë ai merret me gjëra të pista. E dim realitetin e tij në shtëpi. Është shumë larg nga e vërteta. Tani çfarë ndikimi mund të pritet nga baballarët e tillë? Apo çfarë përshtypje do t'u bënin nënat të tilla fëmijëve të tyre? Nëse ne i pyesim, atëherë ata prap veprojnë me gënjeshtra, se jemi të drejtë. Pra fjalat apo përpjekjet e këtyre njerëzve për përhapjen e xhamatit nuk mund të sjellin asnjë rezultat. Pra, nëse ata ushtrojnë ndikim të keq tek fëmijët e tyre, atëherë çfarë ndryshime do të sjellin në shoqëri? बस इस बात का हर अहमदी को बहुत ज्यादा ख्याल रखने की जरूरत है। Çdo ahmedian duhet të kujdeset për këtë. और बढ़ रही हैं तो फिर se në qoftë se këto gjëra shfaqen tek ne उन लोगों में शुमार ose janë në rritje, जो कहते कुछ हैं और atëherë do të jemi ndër ata हम ये नारा që thonë ndryshe dhe bëjnë ndryshe. Ne pohojmë हकीकी इस्लाम dhe ngrem parullat që Ahmediati është Islami i vërtet. Dhe ne mëtojmë që dashuri për të gjithë dhe urrëtie për askënd. Por në rast të parë do të japim dashuri familjes sonë. Do të japim dashuri të afërmëve tanë, antarëve të xhamatit, ambientit tanë. Dhe vetëm atëherë do të rritet dashuria jonë. Dhe nga e vërteta do të ndizet dhe do të rritet e vërteta tjetër. Pra, në qoftë se nuk do të bëjmë ashtu, atëherë do të jenë vetëm fjalë, pas një veprim, pas një ndikim. Në qoftë se ne do bëjmë thirrje të tjerëve për
जिसका सबसे ज़्यादा për dashuri, ndërsa ne vetë kemi marrëdhënie të prishura dhe marrëdhënie të këqija me komshit tanë. Atëherë si mund të mëtojmë për një gjë të tillë? Ndërsa në Islam jepet një rëndësi e veçantë për të drejtat e komshiut. Mesihu premtues sallallahu alaihi wasallam ka shkruar që edhe vllai juaj në besim është komshiu juaj. बस अगर हम सच्चे हैं Prandaj duhet ta përmbushni तो të आपस के drejtat e tij. ताल्लुकात को भी Pra në qoftë se jemi të vërtetë, atëherë हमारी तबलीग duhet të lidhim fort marrëdhëniet tona. अल्लाह ताला फरमाता है Për ndryshe, përhapja jonë, thirrja jonë do të shkojë pas një rezultat. Allah thot në Kur'an: "Ya ayyuhalladhina amanu lima taquluna ma la taf'alun." Pra o besimtar, përse thoni atë që nuk e bëni? तो ये मुनाफिकत Në qoftë se veprat tuaja nuk shoqërojnë fjalët tuaja, इसमें कभी बरकत atëherë ato janë kot. इससे हमेशा बेबरकती पैदा होगी Ato janë pa bereqet, që nuk kanë asnjë ndikim. अपने कौल और फेल के तजाद से Besimi दागदार न करो जिस thot से që mos e njollosni besimin tuaj सच्चे और nga कामिल नबी konflikti që gjendet midis veprave tuaja dhe midis fjalëve tuaja. उसके साथ हकीकत में Në qoftë se जुड़ना तो तभी होगा jeni lidhur जब कोई me तुमको këtë ये xhamat, उंगली न उठाए कि ose ju mëtoni se jeni lidhur me këtë xhamat. अगर ये Pra, झूठा है ne duhet të mbajmë mend तो जिसके साथ që për fitoren e Islamit dhe për fitoren e Ahmediatit, ऐलान कर रहा है kriteri bazë është e vërteta. फिर ये Nuk खुद ka झूठा asnjë है, dyshim तो जिसके साथ जुड़कर इस që सच्चाई का mësimet e ऐलान कर रहा Islamit janë të vërteta. है, उसकी सच्चाई भी Dhe मोहल्ले Kurani është libri i vërtet. तभी तो हज़रत मसीह Dhe kjo mësim do të vazhdojë deri në ditën e Kiametit. कि Dhe हमारे साथ जुड़कर i dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam është profeti i fundit me ligj. हमें याद रखना चाहिए कि Dhe अहमियत की nuk ka asnjë e vërtet e re që do të shfaqet tani nga Zoti. Dhe të gjitha arritjet e profetizmit कि तालीम इस्लाम की përfundojnë me ardhin e profetit sallallahu alaihi wasallam. कुरान करीम Dhe सच्चा है thirrja e shërbëtorit të Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, pra të mësuesit të premtuarit sallallahu alaihi wasallam është e vërtetë. वसल्लम आखिरी शरी नबी हैं Dhe fitoria e Islamit në këtë kohë është lidhur ngushtë me fitoren e Ahmediatit. नबूवत के तमाम कमाल Pra, आप पर ख़त्म हो चुके हैं इसमें कोई शक नहीं ne कि आ हज़रत duhet të vërtetojmë veprat tona për të realizuar triumfin e Islamit. Dhe duhet të veprojmë me ato fjalë, duhet të veprojmë ashtu siç është mesazhi jonë, siç është mesazhi i Islamit. Në qoftë se ne vazhdojmë të bëjmë ashtu, हमें atëherë भी सच्चे करने हैं do të vërtetohet fjala e Zotit që ai i ka bërë Muhamedit sallallahu alaihi wasallam dhe në këtë kohë i ka bërë mësuesit e premtuarit sallallahu alaihi बस अगर wasallam. हमने उस गलबे का हिस्सा बनना है जो इस्लाम Ne के लिए मुकद्दस duhet të shikojmë dhe duhet të kontrollojmë अगर हमने se sa të vërtet jemi në lidhje me familjet tonë, në lidhje me xhamatin, në lidhje me anëtarët e xhamatit, के në lidhje me jetën shoqërore. हमें हर आन अपना मुहासबा करने की जरूरत Edhe pse है कि किस हद तक हम सच्चे triumfi i xhamatit është i vërtet, घरों में edhe provat e këtij triumfi ne shohim dhe ne dëshmojmë çdo ditë për ditë. हमें जायजे लेने होंगे Por në qoftë se ne nuk jemi pjesë të këtij triumfi, ne nuk jemi pjesë të këtij misioni, atëherë diçka shqetësuese për ne. बेशक अहमदियत का गलबा तो यकीनी है इंशाल्लाह Atëherë duhet të përpiqemi, इस गलबे duhet को të हम mendojmë se मुशाहिदा si भी कर रहे हैं mund të pastrojmë veprat tona nga सच्चाई का gënjeshtra. करने वाले Dhe gjithmonë duhet të mbajmë mend गलबे का हिस्सा që gënjeshtra është shirk बस ये लम्हा dhe फिक्र ahmedianët गौर करने që का kanë मुकाम है sakrifikuar jetën e tyre इस बात को për सोचने të की ngritur जरूरत है lart të कि vërtetën, सच्चाई को पाकर edhe po japin हम këtë किस sakrificë तरह edhe sot e kësaj अपने dite. अमलों को झूठ से पाक करने वाले बने Ata kanë sakrifikuar, kanë bërë këto sakrifica vetëm për të vendosur mbretërinë e Zotit në këtë tokë. जिन अहमदियों ने Ata nuk kanë pranuar fjalët e hoxhallarëve और इसे कायम रखने dhe के të लिए udhëheqësve, se në कुर्बानियां qoftë se क्या दे रहे हैं ju dëshironi rehatin tuaj, në qoftë se dëshironi mbrojtjen e jetës suaj dhe dëshironi sigurinë e pronave tuaja, atëherë mohoni Ahmediatin dhe mohoni mësimin e premtuar. इंतजामिया और हुकूमत Por ata nuk e bën ashtu.
ata nuk e mohuan mësimin e premtuar dhe u bën gati dhe për të dhënë sakrificat e tyre. तो फिर सच्चाई को छोड़कर छोड़ दो और Pra, झूठ को इख्तियार करके kur हमारे पीछे ne do të përpiqemi me një vullnet ये कुर्बानी të pastër जो मकसद अदा कर रहे për हैं të vendosur të vërtetën, atëherë nuk do të mbetet asgjë कि हर वो अहम gënjeshtrës dhe asnjë mundësi gënjeshtrës përveç të marrë rrugën e arratisjes. कि सच्चाई के Dhe मयार ashtu को इतना बुलंद करे कि झूठ अपनी मौत आप मर जाए। और जब हम नेक नियति से इस मकसद के हसूल के लिए कोशिश कर रहे होंगे तो यकीनन झूठ को फरार और मौत के अलावा कोई रास्ता नहीं होगा। अबू सुफियान ने फतह मक्का के मौके पर हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को यही अर्ज़ किया था कि अगर हम सच्चे होते और हमारे मबूद सच्चे होते और Abu Sufjani në rastin e fitores së Mekës i kishte thënë Muhamedit sallallahu alaihi wasallam आप që मक्का से निकले थे në qoftë se po të ishim të vërtet apo zotat tonë do të ishin të की जो vërtet कोशिशें हमने की हैं dhe do të ishin të plot fuqishëm उसकी वजह से dhe të zotron ndonjë fuqi, आज atëherë në gjendjen në të cilën ishte shpërngulur Muhamedi sallallahu alaihi wasallam nga Meka कि जिस तरह dhe आप përpjekjet që ishin bërë nga prej सच्चाई का tyre, इजहार करते रहे atëherë और जिस तरह आपके मुंह से sigurisht हमेशा सच्ची बात për shkak si rezultate atyre përpjekjeve duhet të ishin ata në vend të Muhamedit sallallahu alaihi आपका ये wasallam. ऐलान Por कि सच और सिद्क यही है sot u vërtetua कौन का që siç Muhamedi sallallahu alaihi wasallam kishte praktikuar për të vërtetën gjatë gjithë jetës së उसकी tij बंदगी का हक अदा करो। dhe çdo fjalë që kishte thënë ai ishte plotësisht i bazuar mbi të vërtetën. सच्चा है Edhe sot u vërtetua इस्लाम का që खुदा e एक vërteta është që gjithë kjo gjësi ka vetëm një Zot इसलिए dhe secili duhet të mundohet të përmbush kërkesat e tij ndaj Zotit dhe të drejtat e tij, detyrat e tij ndaj krijesave të Zotit. सख्त तरीन दुश्मनों को भी Prandaj Abu Sufjani deklaroi që edhe unë pohoj, edhe unë recitoj shahadetin dhe ashtu ai u bë musliman. और सच्चाई Pra, के kjo नूर është dëlirësia, kjo ishte dëlirësia dhe vërtetësia e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam që mundsoi që armiqt e tij më të përbetuar të pranonin dhe të ktheheshin në fenë muslimane. सच्चाई ने Pra, përmes dëlirësisë së tij ai आज हज़रत मसीह e zhduki dhe eliminoi atë përçarje dhe atë gjendje të mjeruar që gjende në atë shoqëri. Sot लेकिन हमें Mësihi premtuar alayhi salam është gjithashtu është pajisur me atë premtime që Zoti i kishte bërë Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Madje Allahu i ka premtuar Mësihut të premtuar alayhi salam që triumfi i Islamit sot varet nga xhamati, nga Mësihi premtuar alayhi salam. Por ne do të përpiqemi të bëhemi pjesë të këtij misioni, duke qëndruar दुनिया पर मुकदम të करेंगे palëkundur mbi të vërtetën, सच्चाई को कायम करेंगे edhe duke trashëguar moralet e dëlirësisë në gjeneratat e ardhshme, të përforcojmë këtë përpjekje. क्योंकि हम वो लोग हैं जिन्होंने Ne duke u lidhur me mësimin e premtuar sallallahu alaihi wasallam, duke bërë betin në duart e tij, kemi premtuar që ne do të japim përparësi besimit dhe fesë krahas kësaj bote. हमें हमेशा याद Dhe रखना चाहिए ne अगर हमने अपने आप kemi premtuar që ne do të vendosim të vërtetën në këtë botë duke pranuar shërbëtorin e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. फैलाने वाले नहीं बन सकते Pra, në qoftë kur ne kontrollojmë veten tonë dhe na dalin rezultate shqetësuese, atëherë është vërtet një çast për të përsjatur edhe për të fiksuar. Në qoftë se ne nuk ndryshojmë veten tonë, atëherë ne nuk mund të bëhemi pjesë të këtij misioni, दुनिया से për të cilën ka ardhur Mësihi premtuar sallallahu alaihi wasallam. फसाद फिल बर्रे Pra, atë vërtetësi që kishte ndosur Muhamedi sallallahu alaihi wasallam para 1400 vjetësh,
por për shkak të gjendjes së mjeruar të muslimanëve dhe keqbërjes së tyre, ajo vërteta sot mungon dhe kemi një situatë që i ngjan fjalëve të Kuranit, zahar al-fasadu fil barri wal bahr. Por Allahu i gjithëmëshirshëm, duke dërguar Mesuhin e premtuar alayhis salam dhe përmes tij duke krijuar një xhamat ka përgatitur masa për të larguar këtë gjendje. Kalifati që vjen pas profetizmit dhe duke vendosur kalifatin dhe duke krijuar një xhamat, Allahu ka vendosur masa për të larguar këtë ngatresë. Pra, largimi i kësaj ngatresë është detyra e çdo ahmediani, çdo musliman, ahmediani musliman që kujton, që mendon se është pjesë e këtij xhamati. Ne duhet të largojmë këtë ligësi nga shtëpitë tona. Ne duhet të largojmë këtë ngatresë nga lagjet tona. Ne duhet të largojmë këtë terrë nga qytetet tona. Dhe duhet të largojmë këtë vese nga kjo botë. Ne vetëm në këtë mënyrë mund të vendosim një ambient, një harmonie, një ambient të qetë. Ne ndjekim atë profet që kishte ardhur për të dhënë fund të gjitha ligësive, ngatresave dhe mirimeve të kësaj bote, që erdhi si mëshirimi i mëshirës. Allahu thot: "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin", që o Muhammed sallallahu alaihi wasallam, nuk të kemi dërguar përveç mëshirës për të gjitha botat. Pra edhe ne duhet të bëhemi mëshirë për këtë botë. Është detyra jonë që të vendosemi fort në praktikën e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, duke fituar zemrat e njerëzve dhe duke fituar edhe zemrat e kundërshtarëve tanë. Sot nuk është koha që të përdoren pushk apo armët shkatruese që japin fund jetës njerëzore, por ne kemi për të përdorur armën e së vërtetës, armën e dëlirësisë, që është një armë jetëdhënëse. Pra, çdo ahmediani i duhet që të dalë jashtë me këtë armë jetëdhënëse. Zoti na mundsof që të përdorim këtë armë të përhapjes së të vërtetës, të mbledhim shpirtra të pastër të kësaj bote dhe kërkuesit e mirësive, dhe nëpërmjet tyre të ngrejmë ato mure rrethuese të së vërtetës që nuk mund të rrëzohen nga asnjë forcë mashtruese apo djallëzore, dhe nuri i vërtetësisë Muhammedit sallallahu alaihi wasallam, që pasqyron në fakt nurin e Allahut subhanahu wa taala, të përhapet në botë gjithnjë më shumë, dhe bota duke u bashkuar në flamurin e Muhammedit sallallahu alaihi wasallam të dëshmojë për besimin e tyre në një Zot të vetëm. Allahu na mundësof. Edhe sot kam një lajm të hidhur. Sot do të udhëheq gjenazën në mungesë një antar i xhamatit Nasim Ahmad Bhat, që ka rënë dëshmor para 2-3 ditësh në Faisalabad. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Gjushi i tij kishte sjell Ahmediyatin në familjen e tij, edhe emri i tij ishte Ghulam Muhammad. Gjushi i tij kishte pranuar xhamatin në kohën e kalifit të dytë. Nasim Ahmad Bhat sahibi ishte lindur në vitin 1957. Pra ishte Ahmedian nga lindja. Datën 4 shtator, disa persona të maskuar që u futën në shtëpinë e tij, qelluan me armët edhe e vranë në vend. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kjo ngjarje ndodhi në natën midis datës 3 dhe 4 shtator. Ai ishte në atë moment flinte në oborin e shtëpisë
ata e zgjuan dhe filluan të qallonin भाई वसीम अहमद भट्ट साहब drejti. 1994 में और फिर आपके तायाजाद भाई नसीर अहमद भट्ट Ai साहब me njëherë u qua गुज़श्ता në spital, por gjatë rrugës ndroi jetë. इन दोनों को भी शहीद Edhe किया pse ishte i plagosur rënd, ai jepte ngushëllim gruas së tij. शहादत के वक्त मुकरम नसीम भट्ट साहब Vëllajti i vogël në ishte फैक्ट्री में काम करते थे kishte rënë dëshmor në viti 1994, kurse kushëri i tij कामों में हिस्सा लेते para një viti बाकायदा थे kishte rënë dëshmor जिक्र nga kundërshtarët e xhamatit. घर से कुछ Ai ishte mjaft i angazhuar në aktivitetet e xhamatit, मस्जिद में जाकर अदा edhe pse shtëpia e tij ishte larg nga xhamia, ai तबीयत में साथ की mundohej dhe përpiqej të falte namazet e tij me xhamat. हमदर्दी Ishte njëri shumë i thjeshtë, परवरिया नुमाया edhe sylle me dashuri dhe me dhemshuri ndaj familjes së tij, नसीम साहिबा के अलावा 4 बेटियां edhe e sylle mirë me dhemshuri ndaj të varfërve. बामू बस साहिब के अलिया Ka lënë mbrapa përveç gruas së tij, ka lënë 4 vajza dhe një djalë. 15 साल की 9वीं क्लास में पढ़ रही हैं और बेटा अजीजम साफर रमजान 3 vajza janë të martuara, kurse një vajzë është duke vazhduar shkollë. Djali i vetëm është vetëm 19 vjeç अल्लाह ताला मरहूम के दर्जात बुलंद करे dhe është akoma në shkollë. जमील अता फरमाए Allahu i lartësoft statusin जैसे कि मैंने कहा e tij उनकी नमाज dhe u dhënë durim dhe kuraje familjarëve të tij. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله ये शहीद हुए हैं। इनके 2 दिन बाद फैसलाबाद में भी हमारे एक जमात के सेक्रेटरी उमर अहमद थे, उनको ऊपर फायरिंग की गई और 4 गोलियां उनको लगी हैं, अस्पताल में दाखिल हैं। कल तक क्रिटिकल हालत थी, लगभग उससे कुछ बेहतर हैं। उनके लिए भी दुआ करें, अल्लाह ताला उनको शिफाए कामला वाजला से नवाजे। अंतड़ियाँ उनकी काफ़ी ज़्यादा उनको नुकसान पहुँचा है, कुछ काटी हैं, कुछ मरम्मत की गई हैं। पेट में गोलियां लगी थी और गर्दन पे और बाजू पे। इसी तरह कल भी लाहौर में एक अहमदी को कार रोक के फायरिंग करने की कोशिश की गई, लेकिन एक गोली मिस हुई, दूसरी चल नहीं सकी। बहरहाल मुखालफत बहुत ज़्यादा बढ़ गई है। पाकिस्तान के अहमदियों के लिए ख़ास तौर पर बहुत दुआ करें, अल्लाह ताला उन सबको अपनी हिफाजत में रखे। इबाद अल्लाह रहमकुमुल्लाह इन्नल्लाह यअमुरुकुम बिल अदलि वल इहसानि व इताइ ज़िल क़ुर्बा व यन्हा अनिल फ़हशाइ वल मुनकरि वल बग़ि यइज़ुकुम लअल्लकुम तज़क्करून उज़्कुरुल्लाह यज़्कुरुकुम वदूहु यस्तजिब लकुम वलज़िक्रुल्लाहि अकबर।